Ndonjë sebep, a ka qenë aktiv që me pas Ibrahimi alejhi selam djalë? Ndonjë sebep, a ka qenë? Asnjë. Asnjë. Prandaj ka thonë Allahu azze, fa aqbalat imra'atu fi sarratin fa sakkat wajhaha qalat ajuzun aqim. Edhe ka ardhur gruaja e tij, Sara. Fa aqbalat imra'atu fi sarratin. Sarra me zo, duke çka bre? A kupton? Se në grua, a kupton. E ka një vjetër, kurrë fëmi s'ka pas, kon axhuzun akim, edhe plak, por edhe sterile. Unë kur e kom pas vakt me lind, s'jom kon ajo që lindi, jo tash në të qëti. Çka kjo fjalë, çka kjo fjalë? Pse e ka përmend këtë Allahu azze? Të nderuar vëllezër, ai që ka frikë Allahun tebareke ve teala, ai i cili i ndjek udhëzimet e Allahut dhe e ka prioritet kënaqësinë e Allahut xhelle ve ala, e furnizon Allahu xhelle ve ala edhe atëherë kur asnjë sebep nuk duket për marrë furnizimin. S'ka sebep, pa sebep, kun fe jekun. Andaj ka thonë melaiket, kalu kedhalike kale rabbuk. Qështu ka thonë Zoti? A do më shumë argument? A, ka thonë Zoti, a u kry, a ka thonë Zoti, u kry, që kjo familja e Ibrahimit alejhi selam. Qështu ka thonë, kush? Haxheri, a ka thonë Zoti, u kry. Edhe kjo, a ka thonë Zoti, u kry. Kalu, kedhalike kale rabbuki, innehu huel hakimul alim. Ngase ai është i urti i gjithëdijshmi. Zakonisht në ajete të nderuar vëllezër, zakonisht në ajete përmendet El Alim El Hakim. Ma po më së është El Alim El Hakim. Këtu ka El Hakim El Alim. Pse? Për shkak se e lyp situata. A është vonu fëmiu tek Ibrahimi alejhi selam? Po, po. Me qit fëmi që e ke 90 vjet, pse ke kur kon 50? Hakim, unë e di pse e kom vonu atë. Që ta ka mas pari Hakim e Alim, i urti i cili e din kur me ia dhon robit atë. Pra mos u ngut, ty duket që tash s'me jep, tani mos më vyn. Ku e din ti a t'vyn masanej, ndoshta ma shumë t'vyn masanej. Andaj Allahu xhelle ve ala në vonesën e fëmijut tek Ibrahimi alejhi selam e ka përmend emrin e tij El Hakim, ngase ai është i urti, ai e din. A me ta jep kur i ki 20, a 70, a 90, a mos me ta jep hiç, ai e din. El Hakim, i urtë, i vendos gjërat n'vend vet, edhe El Alim, i gjithëdijshëm, e din që ki nevojë, apo këtë që s'din a, e din se duhet, El Alim, e din, ama dija e tij është n'përputhje me urtësinë e Allahut azze ve xhel. Andaj, çka rrisku, që rrisku, i ka ardhë, që kur i ka ardhë rrisku, në pleqni, ama i ka ardhë, edhe e ka gëzu, e ka jetu me të, e ka pa tu u rritë. Andaj Allahu kur me ja kompenzu, ja kompenzon kur ai don të, ja kompenzon kur ai don, apo.